Në kuadrë të 16 ditëve të aktivizimit kundërdhunës me bazë gjinore, fushat e cila u çel në datë 25 nëntor në Galerinë e Artit Pamor Nikolet Basia, u mbajt ekspozita kundërdhunës negrave. Ekspozita e 15 artistëve dursak sodhi 10 tablo me në sfond simbolin e gruas dhe ngjyrën portokalli që simbolizon një të ardhme më të mirë pa praninë e fenomenit të lunës. E pranishme në këtë ekspozit, në kryntarja e prezencës së Oso Bejes në vendin ton, Klaris Pastor, theksoj se motoja e gjithë secilit prej nesh duhet jetë tashmë, not me, jo unë, dhe jo vetëm në 16 ditë, por në 365 ditë. We are here tonight on occasion of the 16 days against violence against women and girls. Ne sot jemi mbledhur këtu të gjithë së bashku në kuadër të fushatës 16 ditë të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore ndaj grave dhe vajzave. But I am at the OSC, we are not complainers, we try to be solvers. Por ne si OSBE nuk kemi thjesht që ankohemi, ne duhemi që të japim shpëtim. And not 16 days, but 365. Dhe nuk jemi vetëm për 16 ditë, ne jemi për 365 ditë të vitit, çdo vit. Not orange, but any color. Dhe jo vetëm ngjyra portokalli, por çdo ngjyrë. And not against women or girls, but anyone, violence against anyone. Dhe jo vetëm dhuna e fokusuar ndaj kundër grave të vajzave, por çdo dhunë kundër çdo qenie njerëzore. Drejtori i kulturës në bashki, Ardian Gura, tha se u zgjodh pikërisht Durrësi për të nisur këto 16 ditë aktivizimi sepse është një qytet me një shkallë të lartë emancipimi për të tilla çështje. Falënderimi dhe për zonën pastor sepse ka sjellur Durrësin në dinin e saj. Durrësi është një qytet që ka pasur një emancipim të kahershëm. Vetë sot statistikat tregojnë që fakti emancipimi edhe shkalla e krimit në familje është në më të ulët në jetë të trazuar si Shqipëria. E organizuar në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit, Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu dhe prezencën e OSBE-s në Shqipëri, ekspozita do të qëndrojë e hapur deri në datën 10 dhjetor.